pyetjet s'kan të ndalur, Arbanes po dërgojnë pyetjet ndryshme, po e lexoj një prej tyre, me qenë se bëhet fjalë për një grua shtatzonë, e cila ka një ankesë që i mpihen durt shumë, edhe mjeku i ka thonë që është shumë normale. Po, është normale, zakonisht, kur gra shtatzona gjatë kësaj kohës apo gjatë kësaj fazës fillojnë të shtojnë peshë, edhe pesha është një prej shkaktarëve që jep presion. Shpeshe ne marim një shembull shumë thjesht, e marim një tullumbacë dhe fillojmë të fry. Momentin që tullumbacë fryet, atër jep presion brenda vetës, mirë po dhe ambientit jashtë që e rrethon. Kështu që edhe trupi i një femre shtazon fillon të shtoj pesh, kilogram, atër jep presion edhe arterjeve, nervave, qarkullimi i gjakut do të jetë pak më ngadashëm dhe është normale që shfaqen këto simptoma. Mirë po, pasi të përfundon shtazania, gjendja saj do të kthehet në normalitet, është një kohë e caktuar kur trupi jon fillon të kthehet në normalitet për shkak të ndryshimeve që ka pasur brenda njeriut. Është normale gjithçka dhe nuk ka ndonjë vend për shqetësim. Mirë po, nëse kjo vazhdon me simptoma tjera të cilat shfaqen siç janë enti e gjymtyrëve të trupit, pastaj fillon skuqje, pastaj dhimbje të tmeshme, atëherë rekomandohet patjetër të konsultohet mjeku dhe të shikohet shkaktari i cili ka japur.